Mirë, shkojmë në një tjetër lidhje të drejtë për drejtë, këtë herë me kolegen Daniela Maloku mbi zhvillimet në Partinë Demokratike. Një ditë më parë ishte i pranishëm në Selin e PD-s presidenti i Partisë së Lirisë, zoti Ilir Meta. Çfarë po ndodh në Selin e Partisë Demokratike? A do të ketë takime të tjera të drejtuesve të kësaj force politike me të tjera aleat të kampit opozitar? Përshëndetje Daniela. Përshëndetje Nerdeli. Atë çfarë ka ndodhur sot? Një ditë më parë, edhe pse shkurtimisht u njohëm edhe me raportimin tuaj, por gjithashtu edhe me deklaratën e zotit Meta, do të ketë takime intensive të drejtuesve të PD-s me aleatët e tjerë që janë tradicional Partia Republikane apo edhe parti tjera, se kemi parë për shembull zoti Shej është distancuar, zoti Duka e ka lënë le të themi të hapur ndoshta edhe një bashkëpunim të majtë. Në fakt me çeljen e sipari të takimeve me aleatët ditën e djeshme me po themi aty që mund të jetë aleati më i ngushtë i Partisë Demokratike që drejtohet nga Sali Berisha Ilir Metën do të pasohet edhe nga takime të tjera me aleatët. Në fakt krerët e partive të vogla më kanë konfirmuar që ende nuk ka një ftesë nga Flamur Noka sa i takon ditëve se kur do të takohet me këta parti të vogla për të diskutuar paktën edhe për të bërë kalkulimet paraprake, pasi është ende herët për të folur për një marrëveshje finale për zgjedhjet e 2025-s, por bisedimet paraprake për të kuptuar edhe Partia Demokratike se cilat janë kërkesat e partive të vogla në rast se do duan të futen në një koalicion dhe në një listë të përbashkët me të. Edhe pse ende nuk ka një ftesë nga Flamur Noka për krerët e partive të vogla, për zotin Mediu, për zotin Duka, apo për partit e tjera aleate të së djathtës. Raport TV ka mësuar një ditë më parë se takimet konsultative të të nisin nga java e ardhshme, ku në munges të Sali Berishës i cili vijon të jetë në arest shtëpie për shkak të dosjes korruptive partizani, takimet do zhvillohen nga sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike, zoti Flamur Noka, dhe do të jenë takime ku fillimisht do të merret një mendim lidhur me qëndrimin e partive aleate nëse do duan të kandidojnë në një listë përbashkët me Partinë Demokratike apo nëse do të zgjedhin të dalin me listën e tyre, çështja e parë dhe çështja e dytë, në rast se ata do të pranojnë të futen në listat e Partisë Demokratike, ku do duan të pozicionohen. Pra, do të jenë të pozicionuar në qarkun e Tiranës dhe në lista të sigurta të tyre, apo në rast se do të shpërndahen në qarqe të tjera dhe do të kërkojnë që të masin forcat edhe në listat e hapura. Pra, këto janë dilemat dhe janë pyetjet apo diskutimet konsultative që do të diskutohen fillimisht në takimet paraprake që do të ketë me aleatët, edhe pse sikurse e theksova, nuk ka ende një ftesë të Flamur Nokës drejtuar partive aleate për konsultime që do të bëhen javën e ardhshme. Ndërkohë, dilemat janë edhe se cilat do të jenë partitë politike në rtil që do t'i bashkohen në frontit opozitar nën logon e Partisë Demokratike apo po themi nën drejtimin e Partisë Demokratike të koalicionit opozitar. Dihet tashmë që bashkëpunimi me Ilir Metën është një bashkëpunim i ngushtë dhe cili do që tjetë vendimi nëse do dalin në një lista apo në dy lista, ata do të vijojnë që të bashkëpunojnë, po themi sa i takon gjithë aksionit opozitar, por edhe zgjedhjeve të 2025-s, po ashtu Partia Republikane është një parti e cila ka konfirmuar, po themi, bashkëpunimin me Partinë Demokratike për zgjedhjet e 2025-s, po PBDN po ashtu, por ka një sër partish të tjera aleate, të cilat në zgjedhjet e 2025-s janë strehuar në zgjedhjet e 2021-shit, pra në zgjedhjet e shkuara parlamentare, janë strehuar në një koalicion me Partinë Demokratike dhe fal atij koalicioni kanë marrë edhe mandatin e deputetit, por që nuk do t'i shohim në listat e Partisë Demokratike dhe në një koalicion me Partinë Demokratike. Për shembull, bëhet fjalë për kreun e LUZHK, Dashamir Shej, i cili deri në momentin që flasim ka pozicionin refuzues të diskutimeve dhe konsultimeve me Flamur Nokën lidhur me një koalicion të mundshëm opozitar në drejtimin e Partisë Demokratike. Ai ka konfirmuar që do të bëj përpjekje që në zgjedhjet e 2025-s të dalë në një listë të veçantë nga Partia Demokratike,
por pa hequr mundësinë e krijimit të një koalicioni të dytë opozitar, pra edhe në rast se Partia Demokratike do të ketë një koalicion të përbashkët me partitë të tjera aleate, përballë do të ketë jo vetëm socialistët, por edhe një tjetër koalicion opozitar që synohet të krijohet nga Dashamir Shehi, pra kreu i LZK-s, së bashku me emra të tjerë si Enkeleda Libeaj apo forca të tjera parlamentare ose jo, të cilat janë zhgënjur, po themi, nga opozita e drejtuar nga Sali Berisha, apo edhe partitë të tjera të reja, të cilat janë krijuar përgjatë këtyre viteve në opozit. Pra, këto janë qëndrimet e palëve deri në këto momente, në pikëpyetje është edhe qëndrimi i zotit Agron Duka, i cili në intervista televizive përgjatë muajve të fundit nuk e ka fshehur ambicien e të qenurit i hapur në bisedime, po themi edhe me forcat të tjera opozitare, jo vetëm me Partinë Demokratike, në rast se nuk do të arrijë një marrëveshje me këto të fundit, është e hapur që të ketë, po themi, diskutime edhe me partitë të tjera, qoftë opozitës, por ndoshta edhe me mazhorancën socialiste. Pra, sot në pikërisht atmosfera politike është krejt ndryshe nga jo çfarë përfaqëson të Partia Demokratike dhe aleatët e saj në zgjedhjet e shkuara parlamentare, të paktën deri në momentin që flasim, pasi me afrimin e zgjedhjeve situata politike mund të ndryshojë, por deri në momentin që flasim, pozicioni i aleatëve është ndryshe nga jo e zgjedhjeve të 2021-shit. Ka parti politike të cilat fillojnë që të qëndrojnë Partisë Demokratike besnike, por ka edhe parti të tjera të cilat tashmë e kanë zyrtarizuar divorcin politik me Partinë Demokratike. Po? Po, përsa i përket PDU-s që drejtohet nga Shpëtimi Drizin, 2021-shin ka qenë jo në koalicion, po brënda listave të Partisë Demokratike. Duke u nisur nga fakti se socialistët nuk është se kanë bërë, le të themi, aleanca, apo nuk e kanë përdoru këtë metodën që të bashkunojnë me partitë të tjera për t'i futur në listë. Ka ndonjë temi reagim nga ana e PDU-s? Sjellja në parlament, vota, por edhe, po themi, bashkëpunimi në parlament, por jo vetëm, edhe refuzimin që i bëri Federatës Opozitare, një listë me partive aleate të Partisë Demokratike e disa muajve më parë që në fakt duket se ngeci në 2-3 takime, në fakt të bënd të mendosh që PDU nuk do tjetë më në koalicion me Partinë Demokratike në zgjedhjet e 2025-ës. Duhet kujtuar se PDU, mbase shpesh është kritikuar si më e favorizuara nga Lulzim Basha përsa i takon vëndave të sigurta që mori në listat e Partisë Demokratike, pra e koalicionit opozitar të drejtuar nga Partia Demokratike në 2021-shin, por edhe Shpëtimi Drizi është një aleat që duket se në ndrejtimin e Sali Berishës Partia Demokratike e ka humbur, por me gjitha të për të mos parashikuar, po themi, gjithë procesin e negociatave, do të mbetet për të parë kur Partia Demokratike në prag të zgjedhjeve të zyrtarizoj edhe koalicionin opozitar ose jo me aleatët e saj. Pra, deri më tani, të paktën nga artikulimet publike, por edhe nga ajo se çfarë është diskutuar nën rrogoz mes bisedave jo publike të përfaqësuesve të Partisë Demokratike, duket se të sigurt Sali Berisha ka vetëm aleatin e tij në kohë vështira Ilir Metën, në Partinë Republikane, apo partitë të tjera të vogla si ajo Enert Ndokës apo Vangjel Dules. Faleminderit Daniela për të gjitha këto informacione që na përcollën mbi zhvillimet e fundit që vijnë nga kampi opozitar.